Kryetari i PBDN Evangjel Dule u prit me vest të hedhur ambi të, kur mbërriti pranë GKGO për të ndjekur seancën ndaj Fredi Belerit. Pas përballjes me trupën gjykuese, Evangjel Dule foli për frymën që po krijohet ndaj përfaqësuesve të minoritetit. Këto janë skena mirane, dëshmuese të frymës që po krijohet, nuk është problemi me autorët faktik, është çështja me autorët moral. Në seancë avokatët kërkuan dhe njëherë lejimin e Fredi Belerit të bëj betimin si kryetar i bashkisë Himarës. Interpretimin e neni 45 kushtetutës e drejta e zgjedhjes dhe neni 4 që kushtetuta jon. Vijimi i procesit me një gjyqtare sipas mbrojtësve është shkelje, ndaj kërkuan një trup prej 3 antarësh. Trupi gjykues zhvillimin me 3 gjyqtarë sepse na u duk pak e çuditshme se edhe vendimi i gjykatës lartë që ka zgjidhur këtë konflikt kompetencës thot trup gjykues me 3 gjyqtarë. Refuzimi solli kërkesën për përjashtimin e gjyqtares. Terna lindi e drejta për të kërkuar përjashtimin e gjyqtares. Çështja pas kësaj u shty për 29 janar kur dhe do të vendoset pranimi apo refuzimi i kërkesës së avokatëve.